Kujtojt koha e bukës misrit, veja në qytet e Shqipësia, më kujtojt mua mbaroja stërvitjen në Tepelen, edhe veja të bleja një buk gruri. Se ne mirë që e prodhonim grurin, po ne hanim 9 muaj buk misri dhe 2-3 muaj hanim buk gruri. Ajo Shqipësia, qytetarja, dhe më thënë, merte thikën e mazgja, se mua fëmi, se e mbaj mund kam qenë klasë në 8 në vit parë të shkollës mesme. Edhe merte thikën edhe, tashti unë kthesha në shtëpi duke qarë, nuk mora dot bukën e grurit atë dise. Imagjino tani të vesh në stërvitje me buk misri. Kur mbas sa kohësh, vjen kjo Shqipësia në fshat, vjen edhe dalë unë edhe mbledh shoqe, them, ka ardhur Shqipësia në fshat edhe kishte një komshien tonë, kishte kushuri. Marim ujnë e lagim Shqipësen, nga inati. Edhe kjo, si që ishte prap ashtu e lagur, tha, fshatarkat e dreqit, a do vini nesër për buk prap. Do me thënë, na e kishte ngjitur atë njollën, që edhe sot më duket mua si kur zona iki në një.